Blet drejtuesit politik të Partisë Socialiste në qarqe, me siguri për përgatitjet e partisë për zgjedhjet lokale të 14 maj. Ergys Gjençaj do të na informojë tani mbi atë se çfarë pritet të diskutohet. Ergys, përshëndetje. Ola, përshëndetje. Pas rreth 30 minuta ashtu në vilën qeveritare numër 31 në zonën e Bllokut do të nisë takimi mes kryeministrit Edi Rama, njëherë kryetari i Partisë Socialiste, me drejtuesit politik të qarqeve të kësaj force politike në 12 qarqet e vendit. Ky takim ishte parashikuar të zhvillohej pas ditën e djeshme, por është shtyr për shkak të zgjatjes për te parashikimeve të mbledhjes bilancit të qeverisë për vitin 2022. E pra në orën 13, këtu do të zhvillohet takimi mes kryesit socialiste Edi Rama dhe drejtuesve politik të qarqeve të Partisë Socialiste dhe fokusi do të jenë përgatitjet e kësaj force politike për zgjedhjet lokale të 14 majit. Partia Socialiste do të garojë në të 61 bashkitë të vendit me kandidatët e saj dhe do të ketë përballë po ashtu kandidatët e opozitës. Është një moment i rëndësishëm ky i kësaj mbledhje, por deri në momentin e zyrtarizimit të kandidatëve të Partisë Socialiste për garën elektorale të 14 majit, Partia Socialiste ka zhvilluar disa sondazhe në funksion të përgatitjes së saj për këtë garë elektorale, sondazhe të cilat kanë të bëjnë me emrat e kandidatëve që do të prezantojë ajo në këtë zgjedhje, pritshmëritë, pëlqyeshmëria e emrave të caktuar, për të pasur më parë një feedback për emrat të caktuar dhe për të vendosur se cilët janë kandidatët më të pëlqyer nga socialistët, por edhe qytetarët e tjerë në 61 bashkitë e vendit dhe më pas për të kandiduar ata. Në shumë takime që kryesocialisti Edi Rama ka pasur muajt e kaluar në bashkitë e vendit, në pothuajse në të gjitha qarqet e vendit, ka pasur takime në bashki dhe kemi pasur edhe rikonfirmime nga ana e kryesocialistit Edi Rama për disa kryetar bashkisë. Por gjithsesi, deri në momentin e zyrtarizimit ka ende shumë punë për të bërë dhe Partia Socialiste vijon përgatitjet e saj në strukturat, në bazën e saj për të mësuar, për të pasur idetë e qarta se cilët janë kandidatët e bashkive të tjera, ku nuk kemi pasur konfirmime kryesisht nga kryesocialisti Edi Rama. Në kësisoj, kjo mbledhje ka këtë rëndësi të veçantë. Në këtë mbledhje të gjithë drejtuesit politikë të Partisë Socialiste në qarqe do të bëjnë raportimet e tyre për sa i përket curisë së punës, përgatitjeve, takimet që drejtuesit politikë të Partisë Socialiste në qarqe kanë zhvilluar në degët e kësaj force politike, në bashkitë dhe në kudo ku ekziston Partia Socialiste. Pas këtyre raportimeve do të kemi diskutime të gjëra e të gjata, e sigurisht edhe kryesocialisti Edi Rama do t'jap porositë e tij për sa i përket vjushmërisë së përgatitjes organizative dhe politike të kësaj force politike. Do priten të jepen porosi konkrete nga kryesocialisti Rama për këtë garë, e cila ka rëndësi të veçantë pasi sikur e kemi thënë edhe më parë, ndryshe nga 4 vite më parë ku Partia Socialiste ka garuar e vetme në zgjedhjet lokale në të 61 bashkitë e vendit. Këtë vit, më 14 maj, Partia Socialiste nuk do të jetë vetme përballë saj, përballë kandidatëve të Partisë Socialiste do të ketë edhe kandidat nga opozita. Kujtojmë se muajin në 10-or, Partia Demokratike zhvilloi procesin e primareve nga ku dolën dhe emrat e kandidatëve të saj për 61 bashkitë e vendit. Dhe kujtojmë se në rreth 4 bashki janë lënë të lira partisë Lëvizja e Lirisë, ndërkohë që një pjesë e madhe, pjesa dërmuese e bashkive do të kandidohet nga Partia Demokratike. Kështu që në këto kushte Partia Socialiste i ka dhënë peshë më të madhe procesit të organizimit të saj politik në funksion të zgjedhjeve lokale të 14 majit. Olam? Kur pritet të filloj takimi, Ergys?
Takimi pritet dhe është lajmëruar të nisë në orën 13:00. Zyrtarisht kemi mësuar se kjo është ora kur do të nisë takimi, secili sikundër thashë në parë, secili drejtues politik do të bëjë raportimin e tij të detajuar me gjithçka përmban, të themi, puna e tyre gjatë këtyre javëve të fundit. Kemi pasur takime të shpeshta të krye socialistit dhe Rama me drejtuesit politik të qarqeve dhe ky takim është vijimi i atyre takimeve. Unë dua të kujtoj, Ola, dy përcaktime ligjore përsa i përket zgjedhjeve lokale. Në 7 mars është afati i fundit ligjor i përcaktuar nga kodi zgjedhor për regjistrimin e partive politike në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Ndërkohë që data 27 mars është afati i fundit limiti kohor ligjor për depozitimin e kandidatëve të partive politike, të subjekteve politike për të garuar në garën elektorale të 14 majit. Ola. E qartë, mirë faleminderit Ergys për informacionet e përcjella në studio. Mbetemi në kontakt sërish bashkë. Faleminderit juve. Pritet sa kaq zoti Meta, sa po të nisë do të jemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Publicitet tani.